Jo, okay, po e ka parashikuar ligji shumë qartë. Figura e korrupsionit kërkon 2 persona minimalisht dhe 20 maksimalisht, po themi. Pra kemi korrupsion pasiv, kemi dhe korrupsion aktiv. Që të realizohet njëra prej figurave, patjetër tërheq edhe tjetrin. Kushdo qofshin ata që kanë kërkuar interesa dhe u janë realizuar në mënyrë të palishme këto interesa, kanë konsumuar gjysmën e kësaj figure të veprës penale. Çka do të thotë që mund të marrë dhe persona të tjerë pas vetes Ilir Meta apo kushdo tjetër që gjendet në kushtet e korrupsionit pasiv apo aktiv, sepse është një vepër nga ato që kodi e ka rezervuar shumë qartë se si realizohet kjo vepër, se sa figura duhet marrin pjesë në këtë vepër. Është tipike, po themi, që fillon me fshehjen e të ardhurave, me pastrimin e produkteve, është tipike e kësaj akuze.